Këtu kemi kalorsin e babunjës, i stampuar në balt. Balt pa pjekur, këtu është i pjekur. Urdhroni. Atëherë miq, ne ju propozuam që tani do të flasim për kalorsin e arnisës. Është një, po them, një zbulim i mrekullueshëm i punuar në bronz ndoshta, lart në qytetin e Arnisës, dhe shkëputemi nga Muzeu Natyror tani, improvizojmë një studio për një intervistë tani me mestrin për treguar pikërisht kalorsin e Arnisës. Po unë punoja bashkë me arkeologët gjerman dhe deshi zoti që e përcaktoi që duhet ishte një banor i babunjës i ta gjente këtë. Do të thotë e gjetët ju dorë tuaja. Për fatin e mirë ishte fati im që prekën e parë kam bërë unë. Ju përshëndesit dashur mik. Dhe unë krenar për këtë gjë. Sigurisht. Dhe do ju tregoj foton, ky është kalorsi i babunjës, se si u gjet, si u nxor nga toka në këtë gjendje. Nga rëndësia e madhe që kishte, u vendos nga institucionet kombëtare, institucionet më të larta kombëtare të arkeologjisë, të çohej në një studio në Amerikë për restaurim, dhe rezultati është i tillë. Urdhro. Po atje mbas restaurimit me siguri ka qëndruar në një ekspozitë, në një muze. Sigurisht u ekspozua në ambientet e restaurimit për disa kohë, pastaj u soll në Tiranë dhe nga Tirana u udhtoi drejt Vienës në Muzeun e Natyrës dhe u ekspozua rreth 2 muaj.